Ky ishte refreni i diskutimeve në komision që për çudi pra dhe në një farë mënyre edhe për habinë e publikut vazhdon prej dy ditësh, se si është mundur që disa deputet të mbajnë të njëjtin refren për dy ditë me radhë, kjo mbetet edhe ndoshta do të futet në Guinness-et e Parlamentit Shqiptar. Por ne rikthehemi tek tema me çaj. Mund ta shohim si një, le të themi, për te asaj që unë e thash në fillim, dështim të komisionit, por çfarë është kjo përplasje mes PS-s dhe PD-s? Është një teatr apo realisht është kjo është një temë kaq e nxehtë sa të çon në këtë përplasje? Në fakt mirë do ishte të flisë Sako që e ka bërë këtë denoncim, po e po e them unë, po flas. Jo, e nis dhe me Sakon, do ta nis me Sakon. Po nis me që është në Sakon, po. Sako është ndjes pano. Sako është nga që të pozitë botë lartë të thras gjithnjë me emrin me pano dhe un thjesht vetëm për të futur në temë që të fillojmë bisedën. Jo, ke parë si ky komision? Ne, jo, shikoj ka një gjë. Komisioni parlamentar, themi të vërtetë, madhe janë kotë në një farë mënyrë. Jo, jo. Nuk është se kanë ndonjë vlerë. Jo, jo, jo. Sinqerisht e them, se unë i kam ndjekur, kam vite. Nuk janë fare kotë, nuk janë fare kotë. Kam vite shumë në gazetari dhe nuk kam parë një komision që të ketë qenë efikas, ë. Prandaj them janë kotë. Nuk është ashtu saktë. Nuk është ashtu saktë. Okej. Okay. Dhe komisioni i parë është ngritur me iniciativë time, që ta dish. I pari. Kur se mbaj mend? Komisioni Ramën e kam ngritur unë. Me iniciativë të vetëm tim, dhe është komisioni i parë në parlament. Okay, po, që drejtoj nga Aldashi, po. I drejtoj nga Aldashi. Okay. Dhe komisionet parlamentare në juridikcion e vetë është një aksion parlamentar i domosdoshëm. I domosdoshëm. Dhe i merë vlera dhe funksionon në momentin kur i nështrohet pikërisht misionin që ka komisionet parlamentare. Dhe misionin parlamentar është i përsaktuar qasisht në legislacion, cili është misionin tia. Nuk ka komision parlamentar i cili që në moment e parë jep vendimin gjyqësor, por ka individ të cilët ndërtojnë skema hetimi dhe bëjnë pyetje, vetëm pyetje. Po. Dhe pjekuria e tyre fillon dhe mbaron në mënyrën se si artikulon pyetjen. Në mënyrën se artikulon pyetjen. Dhe në përmjet pyetjes, ndërton skemën e vetë politike në dy drejtime. Është ndjesa që nga live, pra paska morëm një pushim tjetër, po do kthehen prapë, kështu që më duket do ta mbarojnë dhe emisionin me ne ata. Mos kemi rak. Ka dy misione. Po. Misioni i parë është ai ligjor, që nëpërmjet hetimit të prodhohet një tablo e qartë e sa çfarë ndodhet. Opinionit, ti japësh opinionit nëpërmjet hetimit, një mekanizëm publik, transparent të hetimit, ti ti japësh opinionit një të vërtet. Po. Dhe shpesher është normale që në mënyrë politike informacionin ta orientosh, po jo me akuzë, drejt publikut i cili të perceptoj në përmjet informacionit që ti janë djerë në mënyrë ligjore. Po. E kjo është ke instrumentat dhe gjithë ligjore në komision, ti drejtojsh të gjithë aparaturës shtetërore dhe asaj politike dhe të marrë gjithë informacion dhe asaj ta japësh transparente, ta japësh publikut. Okay, thënë kjo është e para. Po. E dyta, është që në fund fare, ti nga na jote të ndërtosh një skedar politik ku të nxjerrësh sa e dëmshëm është aksioni në këtë fush i kundërshtarit tatë, që mund tjetë edhe vetë opozita, mund tjetë edhe opozita, s'ka rëndësi. Dhe të thua është që për këtë arsye, 1, 2, 3, 4, gjithë veprimtaria, fjala vjen, po flasim për sterilizimin, ishte një veprimtari e panevojshme në Shqipëri. Po. Ishte një veprimtari korruptive në Shqipëri, ishte një njeri që dënoi rënd interesat e qytetarit. Të gjitha këto vjen si konkluzion. Pra, nëse ta shohësh me vëmendje, nga fillimi deri në fund, prandaj quhet komision hetimor. Prandaj në nenin numër 2 të komisionit hetimor, nenin numër 2. Po. I cili ndërton mekanizmin që funksionon komisioni hetimor thot, komisioni hetimor operon absolutisht si një hetusi referuar kodit